Jasmina rëfen dramën familjare me Teatin. Aina La nuk do t'i flasë kurrë. Jasmina është momentalisht një ndër emrat më të përfolur në mediat rozë. Historia e saj dashurisë me ish konkurentin nga Kosova, Andin, në përputhen u kthye në të preferuarën e publikut, edhe pse ajo lajmëroi pak ditë më parë se çdo gjë ka marrë fund. Jasmina ka qenë ftuar në Glamour Zone, ku ka folur si rrath herë për familjen e saj dhe ka rëfyer mungesën e kontaktit me teatrin. Ti ke patur fëmijëri të lumtur me të gjitha gjërat që mund të ndërrojë një fëmijë, apo ke patur fëmijëri pak të vështirë, jo si gjithë të tjerët? U pyet Jasmina. Jasmina përgjigjet: Fëmijërinë kam pasur të lumtur, por që sakrificat i ka bërë gjithmonë i mëmë dhe familja e mamit tim. Nuk është se më ka munguar ndonjëherë asgjë, dhe më vjen të them se jam rritur më mirë se ç'duhet gjatë fëmijërisë. Kam pasur të gjëra që nuk më duheshin, por që sakrificat nuk kanë munguar si në çdo familje. Unë jam rritur pa prezencën e babit tim, dhe unë nuk i flas me gojë. Ashtu siç e kam ndjerë mungesën e tij kur kam qenë e vogël, ashtu do vazhdoj të jem pa të. Nuk më prish punë fare. U shpreh Jasmina.